Gjyqtari I Vlorës Sokol Ngresi pritet të paraqitet para KPA-s shkallës së dytë të vettingut, ku do të paraqesë një ekspertizë të falsifikuar për të mohuar firmën e tij për porositjen e një apartamenti me vlerë 68.000 euro, para akto të pajustifikuara. Pranë redaksisë sonë kanë ardhur fakte dhe denoncime të tjera të rënda lidhur me veprimtarinë e Sokol Ngresit dhe shqyrtimet e tij gjyqësore përfaqësuar nga avokati I tij personal dhe I familjarëve të tij. Sokol Ngresi është shkarkuar nga detyra si gjyqtar nga KLD me vendim numër 225 fraksion 4 datë 22/2008 për sjellje që diskreditoi në rënd pozitën dhe figurën e gjyqtarit si dhe që cënoi në përgjithësi prestigjin e autoritetit gjyqësor. Në vitin 2007 inspektorët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë hartuan një raport me abuzimet e Sokol Ngresit në gjykatën e apelit të Vlorës, ku konstatuan me 10 parregullsi. Inspektorët gjetën vendime skandaloze, falsifikime dhe shkelje nga më të rënda duke cënuar të drejtat e qytetarëve për një proces të rregullt ligjor. Sokol Ngresi përfaqësuar me prokurë nga Indiri avokati Eduard Velçani e dërgoi çështjen për shqyrtim pranë gjykatës së lartë, e cila vendosi me shumicë votash me vendim numër 8 datë 23/6/2009 shfuqizimin e vendimit të KLD-s me anë të cilit ishte vendosur shkarkimi nga detyra. Gjyqtarët që e shpëtuan sot janë shkarkuar apo larguar të gjithë si të korruptuar. Pas rikthimit në detyrë Ngresi vijoi avazin e vjetër, ai nisi të merrte vendime për palët që përfaqësoheshin nga avokati që e kishte mbrojtur atë vetë në gjykatën e lartë. Për të vërtetuar konfliktin vazhdues të interesit me të ndjerin avokatin e tij, u paraqesin detaje si më poshtë. Me vendimin numër 218 të datës 3 prill 2019, trupa gjykuese pranë apelit Vlorë, ku antar ka qenë Sokol Ngresi, ka shqyrtuar çështjen gjyqësore ku I paditur I është përfaqësuar nga Eduard Velçani. Antari Sokol Ngresi nuk e patë arsyeshme dhe nuk e ka konsideruar konflikt interesi faktin që avokati I cili e kishte përfaqësuar ndihmuar në çështjen pranë gjykatës së lartë, ishte njëkohësisht në rolin e përfaqësuesit të palës në një gjykim ku Sokol Ngresi ishte antar. Në këtë rast kemi të bëjmë me një gjyqtar gangster nga Vlora I cili edhe pse u shkarkua nga KLD, jo vetëm që nuk reflektoi, por vazhdoi dhe theksoi faktin që sa të jetë koli, do të kemi më shumë maliq se sa ligj. Me sa duket, ky ishte edhe një premtim miqësie që Sokoli I ka bërë Eduardit pasi deri ditën që ky I fundit ndroi jetë. Sokoli ka shqyrtuar pafund çështjet e përfaqësuara nga avokati në fjalë. Në vendimet që kemi siguruar, edhe vendimet të tjera në të cilat tregohet qartë që Indiri Eduard Velçani ka luajtur rolin jo vetëm si avokati I tij personal, por edhe të familjarëve të tij, pasi në vendimin numër 1032 të datës 13 maj 2010, padit si Panajot Ngresi, familjari Sokol Ngresit është përfaqësuar nga avokati Eduard Velçani. Ky fakt konfirmon sërish raportet ngushtësisht personale që avokati ka pasur me Sokolin dhe familjarët e tij. Vijimësinë e shoqërisë së tyre deri në 2020-ën e konfirmon edhe deklarimi I Sokolit në seancën e datës së 26 Riku 2021 në KPA, ku ai ka pranuar vetë që me të ndjerin avokat Eduard Velçani kanë qenë shumë miq. Kjo është arsyeja pse gjykata e apelit Vlorë është konsideruar nga ndërkombëtarët si kandidate Guinness në korrupsion dhe krijimi të standardit të gjykimeve me nepotizëm. Seanca e nesërme është një provë për prokurorinë. Nesër Sokol Ngresi do të paraqesë një ekspertizë false për të mohuar firmën e tij autentike në kontratën për blerjen e një apartamenti, të cilin e kishte fshehur. Pasuria u zbuluar rastësisht pasi gjyqtari e kishte kaluar shkallën e parë të vettingut. Nesër prokuroria duhet të arrestojë Ngresin për 5 fakte: fshehje pasurie, deklarim të rremtë të pasurisë, falsifikim dokumentesh, punësim në të zezë dhe mbajtje të 60 milion lekëve të pajustifikuara në banesë, për të cilat futi në burg pastruesen e vet, Rozën, që e kishte punësuar në të zezë dhe që e akuzoi për vjedhjen e parave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.